Ish-presidenti i Finlandës Marti Ahtisaari ka ndërruar jetën këtë të hënë, në moshën 86 vjeçare. Ai ka qenë edhe ndërmjetësues i Kombeve të Bashkuara për zgjidhjen e statusit të Kosovës. Ahtisaari kishte sëmundjen e Alzheimerit. Presidenti i Kosovës Bota Osmani ka reaguar pas lajmit për vdekjen e ish-presidentit finlandez Marti Ahtisaari. Osmani tha se Ahtisaari tër jetën ja kushtoi paqes. Paqebërësi dhe vizionari do të mbetet përherë në kujtimet e popullit të Kosovës, sa Osmani. Ish-presidenti i Finlandës Marti Ahtisaari vdiq sot në moshën 86 vjeçare. Ahtisaari u dhe hoqi negociatat për statusin e Kosovës. Ai në vitin 2008 mori çmimin Nobel për paqe.